Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, mirë se erdhët në emisionin Këndë Vështrim. I ftuar imi radhës për sot është zoti Bardyl Kulla, kryesues i listës së LSHK-s për qarkun e Durrësit. Zoti Kulla, mirë se erdhët në studio. Mirë se u gjeta. Zoti Kulla, ndërkohë që data e zgjedhjeve po afron, me cilën pjesë të elektoratit po punoni më shumë në qarkun e Durrësit? Për mua nuk ka ndarje të elektoratit në qarkun e Durrësit. Për mua të gjithë bashkë fshatarët dhe bashkë qytetarët e mi që banojnë në qarkun e Durrësit. Ne nuk kemi bastione tesërash apo partish. Unë jam mbështetur në më shumë tek individët që nuk i hypin tesërave të partive për zgjidhur hallet e tyre të përditshme. Unë jam mbështetur të kërkoj votën dhe besimin e bashkëfshatarëve dhe bashkëqytetarëve të mi që përveshin mëngët që në mëngjes dhe me djersën e ballit mendojnë të nxjerrin me aktivitetin e tyre të përditshëm, të zhvillojnë aktivitetin e tyre, të mbajnë familjet, të rrisin fëmijët sa më mirë. Dhe unë jam mbështetur të kërkoj votën e çdo qytetari të ndershëm që punon pa menduar për privilegje të forcave politike të njërit krah apo të një krahu tjetër. Zoti Kulla, si e shihni faktin që ju kryesoni listën e LSHK-s? A ndjeni përgjegjësi? Për mua është një nder shumë i madh që tani ka filluar përgjegjësia. Ndjem dhe edhe krenar duke menduar se bashkëqytetarët dhe bashkëfshatarët e mi do të besojnë tek unë se duke parë që me këtë kod zgjedhor, elektorati është ndarë si puna e vathës baktive. Njëra vath është me ngjyrë blu, bile i kanë vënë edhe numra njerëzve, vatha tjetër me ngjyrë të kuqe. Unë dua votat e njerëzve. Dhe duke u nisur nga kjo, mendoj se kush është njëri, duhet më besoj mua. Të qenurit njëri karakterizohen nga dy pole. Njëra është veti dhe tjetra është ves. Vetia më e mirë e njeriu është mirënjohja. Vesi është mos mirënjohja është vesi më i keq që ka njeriu. Duke u nisur nga kjo, unë mendoj që do të jem mirënjohës atyre që do të më besojnë votën e tyre. Mos mirënjohën unë nuk e njoh fare se kam takuar asnjëherë. Mos mirënjohja ka qenë karakteristikë e gjithë pseudopolitikanëve që kanë ushtruar aktivitetin e tyre politik në kurrizë të zgjedhjeve, në kurrizë të elektoratit, në kurrizë të komunitetit tonë. Gjithmonë flas për qarkun e Durrësit, të cilit i përkas. Zoti Kulla, si ishin pjesëmarrë liderit të LSHK-s, Dashamir Sheu, në listat e PD-s? Për mua, edhe si formulim i pyetjes, është një zhargon që nuk mendoj se i takon në figurës të Dashamir Shehit të shprehemi... A ka krijuar për një cikjo të radhë të partisë? Të shprehemi se pjesë marje. Dashamir Shehit nuk është mitingash. Dashamir Shehit ka 23 vjetë që ushtron aktivitetin e ti politik gjithmonë në spektrit e djathë të politikës shqiptare. Dhe duke qeni tjilë, mendoj që Dashamir Shehit është shpërblyer për mundin, për kontributin e ti dhe mendoj që kontributin e ti ka qenë goxha i madh. Sidomos edhe në këtë kohë, në këtë prag fushate, mendoj që Dashamir Shehi po si pa dashje, po me dëshirë të plot, jo si pa dashje, po mbron alternativën e spektrit të djathtë të politikës shqiptare. Duke marrë për sipër edhe gabime që nuk i ka bërë. A i thotë kemi bërë gabime dhe bëndhiri që të votohet LSHK-ja që të korrigjim të gjithë së bashku si e djathë e bashkuar të korrigjim edhe gabimet që janë bërë që mendoj se janë edhe faktike janë të dukshme. Si është një pjesëmarrje në disa kandidatëve të majtë në listët e djathëve dhe anasjelltës? A është e moralshme kjo? Për mua është veprim amoral, i pa moralshme. Unë nuk do të bëj një kur një gjithë të tjilë. Po kjo është mendimi,
kurse mendoj që përgjigjen do t'a japë elektorati me 23 qershor, se elektorati është ndërgjegjësuar dhe mendoj që me përgjigje ati do t'jetë vota. Gjithë se cili e shikon në këndvështrimin e ti. Për mua është e pa moralshme dhe unë s'do t'a bëja ju a përsëris kur një gjithë të tjilë. Qëndojmë prapë tek lideri i LSHK-s, zoti Shehi, dhe me thonë. Disa kohë më parë, ai u shpreh në lidhje me ndryshimet në kodin zgjedhor. Po. Si e komentoni deklaratën e tij? Për mua jam dakord me atë që ka shprehur zoti Shehi. Jo se jam në unison me çdo mendim apo çdo veprim të tij, se nuk mendoj ne kemi një bashkë rendim të mendimeve dhe të veprimeve tona si forcë politike, dhe për mua është një mendim shumë i saktë, se ky kod zgjedhor e ka kthyer elektoratin, e ka çorientuar, e ka kthyer në komunitetin, domethënë kur themi për votën e sovranit, si thoshte demokrati në Athinën e lashtë. Kemi të bëjmë vota duhet ne kemi një elektorat që akoma nuk është ndërgjegjësuar në atë në shkallën më të lartë që të di ku ta jap votën. Ne kemi një elektorat që si pa dashje me këtë kod zgjedhor ka krijuar një distancë me ata që të cilët i ka dhënë vot besimin për ti konsideruar si përfaqësues në kuvendin e Shqipërisë. Dhe ky kod zgjedhor e bën këtë distancë, këtë indeks sa më të thellë në raport me përfaqësuesin dhe ata që e kanë përfaqësuar atë. Unë mendoj se ky kod zgjedhor duhet ndryshuar me patjetër dhe ne që të si pa dashje të ti vëmë fret, i themi stop pseudo përfaqësimeve që janë të veshur me petkun e politikës dhe vinë njerëz që nuk kanë asnjë lidhje të paktën me komunitetin tonë. Duke shikuar listat e të listuarve të dy forcave të mëdha politike, mund gjesh me kokrra një apo dy që janë tamam përfaqësues të elektoratit apo të bashkëqytetarëve dhe bashkëfshatarëve të qarkut Durrës. Prandaj ky kod zgjedhor duhet të ndryshohet dhe mendoj duhet bërë një zgjidhje patjetër dhe ne si forcë politike kemi bërë gati programin për ta paraqitur në parlamentin e ardhshëm. Zoti Kulla, duke qenë se nuk keni përfaqësues në qendrat e votimit, sa të sigurt jeni që do mbrohen votat tuaja? Të shti, kjo pyetje duhet të zhduket. Qoftë nga Partia Demokratike. Jo, kjo pyetje duhet të zhduket një herë për gjithmonë në zhargonin e pyetjeve në çdo emision politik apo jo politik. Mendoj. Jam i sigurt për? Po jam i sigurt se kur flitet për integrim në BE, nuk mendoj se me gjithë të edhe kjo paketa ligjore për ndëshkimin e atyre që luajnë komisionerë apo numëruesve që luajnë me votën e qytetarëve. Përveç ndëshkimit që do të jap ligji, unë mendoj që vetë votuesit, zgjedhësit e mi, do t'ja presin dorën aty apo atyre që luajnë, do t'ja presin duart aty apo atyre që luajnë me votën e tyre, me besimin që ata dhe unë do t'i ndihmoj dhe do t'i përkra, do t'i mbështes dhe me besimin e tyre nuk do të luaj askush. Zoti Kulla, a jeni gatshëm që përballni me kryesuesit e listave të partive tjera në qarkun Durrës? Është dëshira ime, unë i bëj dhe ftesë të gjithë në një debat në televiziv të shprehim alternativat tona. Do të ishte mirë edhe për ndërgjegjësimin e elektoratit. Në fund të fundit, gjithë se cili në atë program të forcës politike apo të subjektit politik të cilin përfaqëson në këto zgjedhje, edhe vetë të shprehë përpara teleshikuesve atë që përfaqëson ai vetë në vetvete. Mendoj që këtë ftesë do të më mirpresin dhe do të më pranojnë, dhe unë mi pres në çdo moment, ju pres
juve të më njoftoni, unë jam gati të përballem me këdo që i ka dëshirë dhe flet për problemet, për hallet, në fund fundit edhe për gëzimet, edhe për arritjet që ka bërë qyteti apo komuniteti i qarkut ton. Se në fund të fundit, pikërisht dalë tek ajo përfaqësia e rreme, apo përfaqësia e cunguar, që na ka imponuar ky kodi zgjedhor i tanishëm. Në fund të fundit të flasish për qytetin e Durrësit, që jep gati 40% të ardhurave buxhetore të shtetit shqiptar. S'kemi parë një njeri që të kërkojnë llogari, ku shkojnë këto? Pse? Të listuarit e listave, më tepër janë ushtarë të forcës politike, kanë veshur një petë që duhet të ndryshojnë sa më shpejt. Të mbajnë lidhje me elektorat, të mbajnë lidhje me zgjedhës. Kjo të regon, pikërisht atë që shpreha më parë, që të qenurit njeri. Dhe unë jam njeri dhe pres votat e njerëzve, pres votbesimin e tyre, dhe unë mendoj që çdo porosi e tyre, unë nuk kam dalë të lyp. Unë kërkoj votën dhe votbesimin e elektoratit. Dhe në një të nesme, nëse do të zgjidhe, gjithmonë me mbështetjen dhe përkrahjen e bashkëqytetarëve dhe bashkëfshatarëve të mi, unë do kërkoj përsëri me maksimumin e mundësive dhe të forcave të mia, atë që i kërkojnë vetë zgjedhësit, qytetarët. Do ta ngushtoj këtë endek që ka politika në raport me zgjedhësit. Se më tha një plak në një vend gjatë fushatës në një qytet, në një bashki, në bashkinë Manës, më tha, bëj çudi, vetëm në Shqipëri ndodhin fenomene të tilla. Kemi një politikë që ekziston pa popullin. Populli për politikën ekziston deri në datën 23 qershor, kur kemi fushat. 500 vetëm kanë ardhur me kërkojnë vota. Që elektorati, zgjedhësit, bashkëqytetarët, bashkëfshatarët e mi të ekzistojnë përsëri pas datës 23, që të ketë një derë të hapur. Mendoj që i duhet të votojnë DZK-n, të më votojnë mua. Zoti Kullon, falenderoj që isha pjesë emisionit Këndvështrim. Ishte kënaqësi edhe për mua, edhe unë ju falenderoj shumë, dhe pres ftesën për momentin, atë ftesën për debatin, dhe do ishte mirë që të bënim atë debat konstruktiv, midis miqë, se po thuj se të gjithë të listuarit unë jemi miqë. Atëherë po konsiderojmë ftesë të hapur. Të hapur fare. Unë i pres me kënaqësi, Nërëtën pasaj, leta vetë elektorat. Falemderoj. Falemderoj dhe njërë. Të ndruat e lëshikues, kjo është e Këndvështrim për sot, bashkë me u pafshë në misione tjera.